Talat Xhaferi mori këtë të hënë zyrtarisht detyrën e kryeministrit të Maqedonisë së Veriut. Dimitar Kovacevski i dorëzoi detyrën duke uruar Xhaferin e duke u shprehur besim plot se kjo qeveri do të jetë përkushtuar në interesat dhe prioritetet e qytetarëve dhe të shtetit. Në konferencë Xhaferi theksoi se detyra primare e qeverisë së tij është organizimi i zgjedhjeve të rregullta parlamentare dhe presidenciale. Detyra primare e kësaj qeverie është për përgatitja, organizimi dhe zbatimi i zgjedhjeve të lira, fair dhe demokratike, të rregullt të presidenciale më 24 prill dhe 8 maj dhe zgjedhjeve të rregullta parlamentare më 8 maj 2024. Do të zbatojë të gjitha parakushtet ligjore, institucionale, organizative dhe operative për zbatimin e vullnetit të qartë të qytetarëve, duke sinuar mundësimin e standardeve më të larta evropiane në procesin e fushatës zgjedhore. Ruajtja e aleancës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian dhe NATO, si dhe integrimi janë fokusi i agjendës së qeverisë së drejtuar nga Xhaferi. Në këtë diskurs geopolitik, kur çdo hezitim, lëkundja apo mospasje e orientimit të qartë evropian mund të shfrytëzohet nga fuqitë të treta, të cilat janë në kërkim të aleatëve që mund të kenë polifoni në shprehjen e qëndrimeve shtetërore dhe potencimin e qartë të vlerave dhe përcaktimeve që përfaqësojnë vlerat e mirëfillta demokratike dhe paqëdashëse. Që për qeverin, ruajtja dhe promovimi i partneritetit Republikës së Maqedonisë së Veriut në kuadrë të aleancës së NATO-s dhe mbetja besnik në politikës së përbashkët të jashtme dhe sigurisë të Bashkimit Evropian nuk ka alternativë tjetër. Kuvendi votoi të dielën qeverin teknike me 65 vota pro dhe 3 vota kundër, që për 100 ditë do të udhëhiqet nga ish-kryeparlamentari Talat Xhaferi, i cili në këtë detyrë vjen si pjesë e marrëveshjes mes BDI dhe LSDM.